Ciao nga unë, ciao. Që do thoshte babi me? Babi me. Ciao nga unë e bir, ciao. Ciao një Po, nga. erdha atje për me fol me mu. Atëherë, unë të erdha mbas prajmit. Më the se do flas. Po, normal. me një moment dy. Po ti kujton se s'mërzitem, di Të sa mora, mërzitem ha? unë. Ti s'e ke idenë sa mërzitem unë sa i përjetoj edhe gjanat e vogla. Leje që mund të mos jap veten ose s'jap zë, po. Jo, përveç aty në tri Përgjithësi. ditëve që jena atë saru dhe që do me thonë, masanej okej je ardhë 2-3 herë, A do me ta thënë troç? Nuk kam veç një sekond. Mas aty në tri ditëve që okej s'ke ardhë me fol as kur që hiq, mas aty në tri ditëve që do me thonë të ne ndodh pra, ndodhi prajmi edhe normal, a din ja nise vazhdove do me thonë me ardhë, a din, që e vlerësova shumë, që për shembull jemi mundu 2-3 herë me ardhë, me folje, e gjitha. Po që kohën e fundit nuk është se kam bërë ndonjë gjatë që të ka pengu ose që Unë në përgjithësi shoh shumë detaje, ma shumë se ti edhe që unë, mendon. jo, unë jam shumë Mu, detajiste, ma pavarësisht shumë se- se unë s'mund shumë i pa Oj vajzë, unë atë byzylyku që ti s'e ke vanë, Pasi se ke vënë mërë që një Po javë më një se ki- sekondë se nuk po ta them për akuzë, po Po ta në marr si rregull. shembull me që ndodhi sot. Unë e vere dhe mu ngel hatri. Mund ta them me qeshme, po mu Po, e ta mu them ngel tash një gjë hatri. tjetër. Thuje. Si që më ka ngel mu hatri, kur e kam mbajt një javë rreshta, që A, shtë kam pa që ke ndorë. mbajt atë javë. Jo, po, se ma ke pa ndorë edhe atëherë ku jemi përla, që si mi kanë të fol, që kam pas ndorë kështu një javë rresht e kam pas, Për edhe ti Zotin nuk e se ke kam pas. Jo, se ma pa të thanë një ditë, pa ta thonë që ku e kam temin, pa të thonë ku është jodi, dhe ke thonë e kam lënë të gjanat e mia. Se ne kemi Po, këqyrë të po, gjanat e më tua me dhe që ma kemi ke pa. thënë. Po dhe? Po, Po, po po, je që ke tham, pas e gjithë edhe kohë. unë e kam pas një javë ditë rresht në dorë, kam pa që ti nuk e ki.